punës së mësimdhënësit u kthye edhe një kryetar tjetër. Jakup Kastrati, i cili në vitin 2002 u emrua kryetari Malishevës, tash i ligjëron lëndën e biologjisë në shkollën e mesme të ulët Femi Agani në fshatin Turjak. Me profesion jam i knosëm, me këta pluma jam i knosëm. Këta jënë bota jeme. Në fakt, ai thot se asnjëherë nuk i ka pëlqyer puna e kryetarit. Ka qenë një robëri, puna e kryetarit komunës e kumni veten sikur me qenë rab. Sikur me qenë, sepse nuk kom qenë i përgatitur, as kur s'kom andru t'jem kryetari komunës, po valë të jetës. Edhe pse nuk e do postin e të parit të Malishevës, ai thot se ka shumë punë për t'u bërë. E vetëmi vend i punësimit në shkolla apo komuna. Sa punëtor i zënë komuna edhe sa shkollat, që dhe me thonë ka nevoj për ndërtimin e ndër një fabrike, për punësimin e trive, se krejt trit kur nuk peshojnë perspektive në vetë, ata pak qyrin me ilegalisht mu shpërngull nga vend lindja vetë, sepse pa mendojnë për me kriju me bon familje edhe po mendojnë për perspektive në vetë.